Denoncimet për afera korruptive janë gjithnjë në rritje, por kur vjen fjala për hetime nuk mund të thuhet e njëjta gjë. Ministre e Drejtësisë Tilda Gjonaj tregoi sot disa shifra që faktojnë se korrupsioni në Shqipëri vjen të mbetet i pandëshkuar. Nga të dhëna për vitin 2018 rezulton se ka një ulje të numrit personave në hetim, pavarësisht rritjes së numrit të çështjeve të korrupsionit në krahasim me vitin 2017. Dërgimi për gjykim një numri të vogël të procedimeve penale, rreth 86% të numrit total të çështjeve të regjistruara. Dhe evidentohet një rënje e numrit të çështjeve me 112 çështje më pak. Të dhënat janë në ulje edhe për krimin e organizuar. Ministrja Gjonaj kërkoi nga organet e drejtësisë ndëshkimin e kokave të krimit të organizuar. Besoj që ndajmë të njëjtin shqetësim lidhur me numrin e çështjeve të dërguara për gjykim dhe numrin të personave të marrë si të pandehur e krahasuar kjo dhe me një vit më parë. Do është konsideruar tepër e rëndësishme dhe rritja e numrit të hetimeve proaktive me qëllim identifikimin, dërgimin në gjykatë dhe dënimin e drejtuesve të organizatave kriminale që lidhen me veprat penale të krimit të organizuar. Këto shifra ministre e zbuloi ndërsa ia dha rekomandimet e Këshillit të Ministrave, Krye Prokurore së Përgjithshme të Përkohshme, Arta Marku për këtë vit.